Përshëndetje miqtë e emisionit ton Pit Stop, jam në një vend të lezeshëm, mund ta shihni edhe mbrapa me, që ndodhem në një lokal me të vërtet interesant, po s'kam ardhur për të pirë kafe, jam pikërisht në Ferizaj për të takuar një djalë, një ikon të këtij qyteti, afër me është Mentor Aziri. Përshëndetje Mentor. Përshëndetje, jam falënderit shumë për ftesën. Mentor, kënaqësi, është hera parë që je në emisionin tim Pit Stop. Do të flasim pak pikërisht për zhvillimet e fundit. Ta qojmë më shumë se e bëm si politik. Po zakonisht showbizi është edhe pak politik apo jo? Është pak politik, definitivisht. Pak se shumë për shkak se artistët këngëtarët janë modele dhe përfaqësojnë goxha një pjesë të madhe të kulturës së një vendi. Kështu që po, është edhe pak sa politike. Po, e fillova kështu se tash me zhvillimet sepse pikërisht ditëve të fundit ti je një nga njerëzit më të folur e të përfolur në për media në lidhje me rastin që të ka ndodhur mos pranimin e këngës tënde në festivalin e RTS-s në Shqipëri, një diçka që ndezi goxha polemika, ngreti plur, u folur për fol, njëra palë thotë shu, tjetra thotë ashtu, mentori vazhdon me të vetën dhe mentor ku të ka ngel atri me këtë ka ngel, mund të flasim me emra konkret apo flasim si institucion? Po e bra konkret nuk është që ka aty, aty është një komision, që në kam qujtë komisioni turpit, që me të vërtet janë komisioni turpit, për shkak se qëllimisht nuk më kam pranuar këngën, dhe aty janë emrat e disa njerëzve, disa njërin nga ata e kam njohur, është Ardi Gjebreja, është Elton Deda, është Klodian Qafoku, disa tjerë që nuk i njohesh kush janë ata, ndoshta janë njerëz parën se shumë, po që këj komision realisht ka qenë aji që më bëri të reagoj për kongën e fundit cila nuk mu pranua që të hy në garë, sepse ajo pranua në aplikacion dhe ishte gjithë shka në regull, po që qëllimisht nuk u pranua që të hy në garë. Mentor, ti mendon se është e qëllimshme kjo gjëja? Absolutisht po. Ke pasur diçka me njërin nga këta që përmënde, ose me dikë që është aty brënda, apo thjesht e ke ashtu të mbardhur? Jo, absolutisht s'kam pas me askënd asgjë, po thjesht ata ju kanë friksu një zërit mentorit aty, sepse ai çmim është shitur para prakisht. Informata për kë është shitur? Nuk e di kush është kush do e merë, veshë kush do që do e merë është të shitur. Flitet për t'i kë? Nuk di për këndë flitet, asë nuk më interesant se për këndë. Jo, thjesht në ato moment që ti aplikove, besoj se ke pasur pak informata kush do t'jen këngëtarët aty, në festival? Jo, nuk kam pasur kur informate, për shkak se ata qëllimisht edhe kanë shpërndarë informata të gabuara për t'i eliminu konkurencën, dhe një nga eliminimi i konkurencës ka qenë edhe emri im, ku në kam apliku, dhe fillimisht s'më kam pranuar fare heq, që mos më fusin në garë, se si kur të hyja në garëne, do i shkaktoja probleme atyre shumë më shumë, se kujtja kanë folja ata, kujtja kanë shitur atë shmim, kështu që më mirë mështë merë pjesë fare mentori në garë, sepse po hyri në garë atër do kemi më shumë probleme dhe më mirë të eliminojmë që në fillim. Qëto vit festivali RTS-s ka të njëjtën gjë, fillon me polemika, këtë vit fillon me ty, dhe qdo vit paka shumë janë njërës të ndryshumë që meren me festivalin dhe mendojnë që të gjitha ta njërën se mërë me festivalin i regullojnë gjërat pare se të fillojnë festivalin, mentor? Unë këtë gjithë se kam besuar në të kaluarën, sepse atë festivali kam dasht, jam rrit, në kohën kër e kam shqyqun festivalin e RTS-s, ishte koha e okupimit sërbë, unë kam qenë si fmi, dhe gjitha këngë dimësoja për menjsh, sepse sa po morëm në satelitët dhe dritarja e vetë me kune shqyqoni në Shqipë, ka qenë Radio Televizioni Shqiptarë, dhe disi duke mbrojt moralisht atë festival, nuk ju kam besuar këtyre thashëthëmeve në Thojza, po në fakt doli që është të vërtet edhe definitivisht taj festival është goxha i korruptum edhe shitet qmimi që në fillem aty, shitet koridoreve, dhe më thonë ju i për dikuj para prakisht. A ke dëgjuar për diçka të tillë, para se të merë pjesë? Kam dëgju, po thash që kam besuar, sepse s'kam dash të besoj, kam thënë që gjithmon janë thashëthëme gjera, ama e vërtetova këtë kur kënga ime, e cila është një këngë e punuar profesionalisht, është një këngë që e kam shkruar gjatë pandemisë, e cila ka dhe mesaj pozitiv dhe mesaj shprese, dhe punuar e orkestruar nga producentët më të mëdhej botëror, nuk pranohet, kjo është më së qëllimshme. Mentor, nuk e di sa është e vërtet, po lexova në disa portale, që a janë fjalet e tua dikujt tjetër, mendon se po t'ishe një artist nga Shqipëria nuk kishte ndodhur kjo gjë, apo s'ka lidhje?
ishte një deklaratë ngushtme imi aty, në fund ku them se kombi kosovar, bla bla bla, kosovarët, ka qenë ajo ngushtme dhe kam të rjekate, për shkak se ka qenë afekt moment, bën deklaratë afektit, por deklaratat e mia për festivalin, as një pik dhe as një presje nuk i heq, se ashtu që ndrën. Unë aty jam frymzu pak kur thash që as një kosovar se me të vërtet nuk pash as një emër nga Kosova aty, prandaj, ishin gjithë emra nga Shqipëria dhe nga Kosova se shte askush. Vitet e më pashme ka pasur nga Kosova? Po, ka pasur nga Kosova. Kanë fituar, kanë shkuar, Rona Nishliu nga ka... Po, Rona ka... Nga ka zbarë fëtyrën, apo? Absolutisht, Rona ka... Edhe është një ndërkëngë më dëgjuar atë Eurovisionit. Është një ndërkëngë historikit e Eurovisionit, 20 këngë më të mirë atë Eurovisionit. Edhe ka pasur... Dikon është folë që edhe do i për çmimi sus, apo çmimi këngës Rona Nishliu në Eurovision, po nuk kam dohën. A mendon se a vlen të marrësh pjesë në Eurovision? Ose a mendoje që a vlen të merri pjesë në Eurovision, dhe sa shkove dhe deri aty normali? Absolutisht se është interesante dhe dëshira për ta përfaqësuar Shqipërinë ka qenë e madhe, sidomos me një këngë e cila ka mesazh shpresën në këtë kohë pandemisë dhe pointa është që mos dërgojmë kukulla atje që të bëjnë asgjë dhe të eliminohen natën e parë. Qëllimi është që të çojnë këngë cilat do bëjnë buj atje, do bëjnë famë shtetit shqiptar, po në një festival ku gjithçka shkruhet dhe planifikohet që në fillim kur nuk do t'i arrin ata që të kenë sukses atje. Se përderisa shitet çmimi në fillim, aty nuk merr pjesë më askush. A do merre pjesë në vitin që do të vi ose mbas 2-3 vjetës përsëri në festival? Jo, kur hiç, në festival nuk e përuli ma vetën të mire me atë festival, me atë jurie amatorësh. Këtë e them kështu. Kush do që tjetë aty? Kush do që tjetë? Nuk do të shumë jo, në festival? Jo, së rëzikoj do të, pse se nuk e dërgoj do të krimtarin time aty se nuk javlenë. Dëmë nuk e dërgoj do të profesionalizmin tim në një vend ku shqitën qmimet koridoreve, absolutisht jo. Mentor, flasim pak për këngën, kënga ka qenë e punuar nga ju, si që më thatë pak më parë në kohën e pandemis, flasim pak pse pikërish doje që të shkoje me këtë këngë dhe sa e rëndësishme për ty ishte kjo këngë. Sepse një artist besoj duhet a ndje një këngë deri sa ta plasoj, sidomos edhe në një festival që s'është gjë e vogël apo jo. Absolutisht, kjo këngë është këngë që doli nga zemra, në vazhdimësi në pandemi humdin njerëz që i njihja, si në Kosovën, Shqipëri dhe gjithë botën dhe u inspirova për të shkruar një këngë cila do të ketë një mesazh shpresë që ditë të mira do të vinë dhe nuk duhet të dorëzohemi. Dhe kjo ishte një këngë që doli nga zemra, me tekst dhe muzikë e shkruar nga unë dhe për fatë të mire orkestrova në Irlandë tek miqtë e mi producentet e famshëm Dave McCune nga Venture Studio dhe kishte edhe backup vocals nga Sharon Gainer, cila ishte finaliste në Voice of Ireland, një këngëtare jashtëzakonisht e njohur në Irlandë, dhe sipas jurisë në Shqipëri, si duket, ju ka paraqit shumë rrezik të madh këngë, prandaj ka thënë mos ta pranojmë fare se na paraqet problem. A erdhi me videoklip kënga pikërisht sepse nuk u zgjon në festival apo ishte diçka që ti e kishe përgatitur dhe do e nxjerrje videoklipin? Edhe po të ishte në festival. Jo, absolutisht, unë videoklipin e kam bërë për një ditë. Për një ditë? Për një ditë e kam bërë, se për fatë mirë kam një produksion këtu që punoj me te, është Time Pictures dhe janë shumë gatshëm ata dhe të zelshëm në punë dhe me ta e kam bërë mbranda ditës. Shumë i bukur që për qëllë. Për një ditë? Po, për një ditë është bërë të betohem. Edhe është bërë për një ditë dhe është... Janë fytyrat ndryshme aty që e përcjellin mesazhin e dashurisë dhe shpresës. Këto e kam bërë qëllimisht në mënyrë që publika ta vlerësoj se a ka merituar e këngë të jetë aty apo jo. Vetëm për një ditë të erdhin mendja se ej, ju s'po më merrni mua aty, po unë e nxjerr dhe le ta dëgjojnë gjithë se çfarë këngë kanë bërë, kanë komponuar dhe dua që ta ndaj me publikun apo jo. Absolutisht, edhe feedback-u ka qenë jashtëzakonshëm, dikun ka shku 50.000 views, so nuk blej klikime, që më pëlqeu shumë për shkak se edhe shumë këngëtarë, shumë artistë, kompozitor privat më kanë shkruar, më kanë thënë bravo mentor, kënga është jashtëzakonshme, qëllimisht si duket nuk është pranuar dhe mos harro se je edhe zëri ynë. Dhe më thonë aty ka pas padrejtësi në vazhdimësi, dhe më thonë edhe njerës që janë ditë njëjtës peshë, se kurun që jam di, më kanë shkruar privatisht dhe më kanë thënë që solidarizohen me ty. Më the nuk blen klikime, po do kishe bler ndo njerë për diçkat malë, apo jo? Jo, absolutisht, si besoj se... A beson se artistat e kove të arta, las atyre para 10-12 vjetësh kur YouTube-i nuk ishte kaq i fuqishëm sa është tani. A mendon se e vuajnë këtë pjesën që
disa të tjerë blenë klikime dhe i shofin ndryshe publiku ato numrat. Sa do e din që ata blenë, prap, është e psikologjia umane, thuhet që, ej, që sa pas ka bërë kjo, edhe duke e ditur që dikush mund blej. Po, ja ta shpjegoj shumë qartë. S'mund t'i kesh ti 20 milion klikime në YouTube dhe 900 dëgjime në Spotify. Kështu ndodh, se Spotify do të suni blenë. Është pak problematike që të blesh në Spotify, YouTube i blen më lehtë. Dhe unë gjithmonë kam qenë kundër kësaj, për shkak se është një lloj vetushqimi i gënjeshtrës. Unë nuk mua me blek klikime dhe me u lavdëru natë, më thonë, "E, çka kam bërë?" Se në fakt është fake, është falso. Kështu që shumica klikimeve që janë të blera, nuk është se kanë më kontribu shumë artista, sepse nuk mund të ketë dikush në Kosovë dhe Shqipëri me një treg hajde, 4 milion, 5 milion njerëz, të ketë klikime më shumë për një natë më shumë se Beyoncé apo Eminem. Por, juve artistëve të live-it, artistëve që keni vite që merë me të gjithë, ka dëmtuar? Ka dëmtu ndoshta, mu nuk ka dëmtu, sonë s'kam blej kurë dhe nuk do blej, për shkak se nuk di qatë them, kjo puna e kësaj... Nuk e ndjen, me pak fjallë. Nuk e ndjena, I don't care, dhe më thonë nuk ma ndim fare mu për këto klikime, e qes një këngë u pëlqy, mirë su pëlqy, po këngë të mija e rëndësishme është që ku dhe shkoj këndohen. Ajo është i feedbacku me i mirë që unë e marrë nga publika. Ajo është gjëja që t'jep emocion, fundit është një artist ajo është. Se fundi ata e numra, dikush e qëtë një 5 që më shumë, dikush një 7 që më shumë. Në torë, unë të doja që të vazhdojnë pjesën tjetër të bisedës duke ecur, duke folë pak edhe për grupin e famshëm tuaj në Thjellu, për ato vite të arta dhe për gjërat se qëfar për përgatit dhe qëfar do nësjedhësh në një të arme të afër. Unë e fillova nga lokali, po do doja të vazhdojnë tani në përferizaj, e fillova pak si mbrapsh, por ndë njerë kapituit janë më të bukur kur hape nga fondi. Absolutisht, si stamë. Së shtë dhe maherët jemi në vend shumë mirë, këtë vend që u 4 shtinet, edhe është jashtë zakonë shumë, në pikë afekte shumë shpesh. Po, pa tjetë, dalim pak jashtë të shumë edhe qëtetin edhe kemi shumë qka për të folë. Mentor, mbraba nesh është teatri, i Ferizajt, edhe jeta jonë si teatr është bërë, muzika gjithashtu, gjitha gjërat, apo ja? Po, pa ka shumë teatr, krejt po e lujnë lojen. Krejt po e lujnë lojen, mo. Po kove të fundit, njerëzit normalisht janë bërë pak si më të këshin duket në vetë vete. Am duket mu, ose më shumë kanë, duket më të qimë bëhen. Në atë kohën tonë, si kur më pak e një pas, po i kena nda me gjithë. Po, është mëse vërtet këtë që pëtu për shkak se jemi lastu si shëshëri, si komunitet. Edhe kjo... Nga që kemi më shumë se çduhet në duket. Ndo është ta, si kisha tha, ma shumë se shduhë se standardi në Evropë e në Balkan ndryshon shumë, po ne lastohemi me pak, edhe kemi vu standardet këshia për fëmi që jenë të rritë, shumë është dhe fëmi i arshëm sëtë kërkon një iPhone, një iPad, kërkon që të bëhet këngëtar, reper, të ketë një kërë, asë një nga ata s'po ndërën që të bëhet ingjinerë, doktor, apo dishka, apo një artistë. Se dëmën këtë standardit që janë ujën standardit cilat nuk i shërbejnë shumë komunitetit tonë dhe shpresoj që paka shumë programe si kjo të të ndikojnë ma shumë që njerës do të kenë qëllime më të mira, më të shnosha për të ardhmen. Jo vetëm një qëllim që ta blje një makin luksi, që ta blje një iPhone, apo që të bëjnë gjërat që të eshojnë dikën si një model që qenë ka shumë i pasur. Po, pasuria dhe parat janë të rëndësishme, po nuk janë gjithë shka në jetë. Dhe më thane vërteta, shëndetje shme rëndësishme dhe ne... E pa ma të gjë, absolutisht. Kur umbyllëm e pa ma të gjë si na ikë në njerës. Se pandemi jemi akoma, por kur umbyllëm, kur ishin ato masat më strikte, ne e pam që... Atë po them, që ne du të mendojnë ma pozitivisht, të mendojnë që fëmijët e tonë që të ndrojnë bënë doktorat shkencës, ingjenierat, që të qojnë vendin për para dhe të hecin për para, më shumë me vlera më të nalta evropiane. Dhe më honi du të dalojnë vlerat, nuk du të vëmë standarde korruptive, standarde materialiste. Dhe më honi shumë fëmijë, shumë të rinjë janë bërë materialista, gjë që nuk është e mirë për komunitetit dhe shpresoj që të ndryshoj për të mirë. E vërtet, ne do këthemi pak në basë në ko, një nga grupet më të njohura shqiptare në ato vitet e fëmiris timen, adolescentës sa që e shu se i kam bërë dhe unë sa vite, ka kalu kilometrazi edhe të unë, po në ato të adolescentës ka qenë grupi ju e këthjelu që e shifshim, atërës kishte shumë YouTube, a këshu gjëra, e shifshim gjithë ditë në televizor, me këngët, me performancat e tyre, normale ka pas
shumë koncerte ka pas, festivale në atë kohë, me top feste, me magjike, me gjithë. Në atë kohë kur njerëzit ishin të hetur duke për dëgjuar muzikë dhe për dëgjuar muzikë mirë. Absolutisht, më flas për kohën 2005, 2006, 2007 tutje, muzika ka qenë më në nivel për shkak se kemi pas të bëjmë me materiale muzikore që kanë qenë më organike. Më nuk ka pas autotune, nuk ka pas shumë beats, ka pas tamam orkestër, gitarë, bas, piano, drums. Dhe më thonë, muzika ka qenë më afërt me veshën e një dëgjuesi të mirë. Sot fatkeqësisht kjo nuk po ndodh, gjithçka që ka po ndodhur janë beats, vetëm një beat atje, një autotune dhe thjesht ajo nuk është që lën shumë përshtypje të mirë tek veshja e dëgjuesit. Në kohën kur ne kemi qenë me grupin atë po me grupin thellu, ishte edhe top festi që fituan vendin e parë, po ka pas diversitet shumë të mirë dhe shumë të madh të muzikës. Mentor, po flas, falë që po të pres. Unë e ti vim nga një kohë tjetër, një kohë plazh. Edhe na kujtohen dhe ato vendet që unë i manim fara, që ka i vënde bukur, unë mendoj, kam qef që t'jemi spontan, t'ulemi këtu e t'a vazhdojmë intervistën të dy këtu, edhe t'plasim pak më shumë për grupin këthjellu, sepse mi këtheve dhe mua pak ato... Memorjet e vjetra, dhe pikërisht ato fitimin tuaj në Top Fest, njerëzit që i kisha aty në skend dhe ta mam, ju trajtonin si artistat mdhenjë dhe... Prisnin ato autografet, gjitha gjërat, ka një emocion ndrysh apo? Absolutisht, kur të vlerësot puna e një artisti, dhe më thonë thjeshtë, ishte një kohë kur Shqipëri filloj të zhvillohet kjo fanbase, zhvillohet kjo fansit të bët, po trendit të qenit fans, ka qene mirë përshkak se ne spakun tekstet e muzikës që i kam bërë, gjithë mu kam tentu që t'jap mesaje pozitive, që të shpërndaj mesaje pache, dashuris, jo mesaje urrejtje, dhune, bla bla bla. Kështu që flasë ka qeni ku, kogja interesante, kogja e mirë e muzikës, dhe duhet të kthehet, po mendoj që duhet të kthehet pak edhe mendimin e media, se sa di kemi edhe disa media cilat për shkak të klikimeve, ndoshta edhe promovojnë gjëra që s'duhet. Promovojnë gjëra që s'duhet dhe lansojnë muzikën që ndoshta nuk ia vlen që të lansohet nëpër kanalet e tyre televizive. Kemi pasur disa bashkëpunime goxha të mira me Flori Momajezin, me shumë këngëtar të tjerë në ato vite dhe normal që kanë sjellë frute goxha të mira. Flasim në ato vite kur vetë thatë Shqipëria në atë kohë diktonte tregun muzikor, tashmë sikur janë ndryshuar rolet. Absolutisht. Çdo gjë fillon nga Kosova dhe mbahet aty për momentin. Nuk do të thotë që artistat e Shqipërisë janë brapa, por shohim që tregu i Kosovës po dikton tregun muzikor në shqiptari. Ndoshta nuk kisha menduar ndoshta shumë, ndoshta për hip hop më shumë po, për shkak se për komercialitet. Po, për komercialitet po definitivisht. Këtu tek ne tash fatkeqësisht edhe Kosova është bërë një produksion i autotunesh, kisha thonë, kështu që nuk është që vetëm të prodhojmë sasi dhe mos prodhojmë cilësi. Unë mendoj që do të prodhohet më pak sasi dhe cilësi më shumë. Çfarë do lloj muzike, apo hip hop, apo pop, apo rock, apo çfarë do të thjetë, do të ketë cilësinë dhe domethënë atë bërthamën e asaj këngë që do të jetë hit një këngë. Jo vetëm të prodhojmë beats dhe autotune dhe videoklipe me makina, me tëm, po do të ketë një këngë e cila definitivisht pëlqejt nga publiku. Ketë vlera. Ketë vlera dhe pëlqejt, do të punohet shumë për një këngë deri sa të arrijat momentumin. Do të bëhet një këngë për të bërë nevojitet frymëzim. Nuk duhet që të prodhohet në vazhdimësi se nuk kime prodhu. Frymëzimi vjen për shumë... Zbet, edhe zbet, edhe vjen shumë rale. Për andaj për dhe. E vërtetës. Tanim, të rego që farë ndodhi me grupin? Grupin këthjedo, që ndodhi? Apo ishte momenti që... Jo, po e në tash që... është problem që të funksionash me grupin në Kosovë dhe Shqipëri, sepse nuk ka dhe industrie cilat për kraje, labels e management e... Ne u ndam për shkak se miku im... Edhe kardurat pastaj... Po jo, miku im ando se ka punu me forçat amerikane në lindjen e mesme atje dhe nuk ka qenë prezent këtu dhe së mund të komunikonim fizikisht për shkak se aja tje unë këtu dhe nuk e bëm dot edhe vendosim që të punojmë veta vetë edhe ando si përponan tash për e bën albumin si ish gitarist i grupit këtjelu dhe më thonë edhaj për e bën albumin tash sepse është një solo këngëtar edhaj tani më. Kështu që kjo ka qenë arsye që kemi qenë largë, dhe më në distanca e bërit pa mundur bashkimin dhe punën e matutjeshme të grupit. Po normal, nuk është që kanë punu vetë ma ndosë, në grupin këtjelu kanë qenë edhe instrumentist tjerë pas taj që kanë ardhë në grup,
me cilët kemi kënduar, kemi bërë këngë plot këngë, po që problem është funksionon një grup në këtë treg I cili ka komplet një zhanër dhe një rol tjetër muzikor. Po flas një treg I cili ka vetëm beats dhe nuk po prodhon bende apo pop bende apo rock bende. Ne më trego pak atë pjesën tënde. Je duke punuar, do na sjellësh shpejt diçka të re, çfarë do na sjellësh dhe cili do jetë zhanri që apo nuk lëviz aty në ato ujëra? Jo, në kam lëviz pak qëllimisht, sepse po dalësh si solo këngëtar, duhet eksperimentosh, dalësh më ndryshe. Nuk mund të jesh ai njëjti që ke qenë. Fatmirësisht, unë bëra disa këngë që kam pas si burim, si rjedhoj, kam pas këngë të shkodrane, njëra nga to ishte Hana, Mara, me cilën kam punu me kompozitorin Eriona Rushiti, kurse tash për bëj albumin, I cilin e kam tituluar shumë aheret Zani, dhe që Elhajda Dani Mikesha ime kështë tituluar edhe ajo Zanin, po që nuk ka qenë e qëllimshme, po shkak se nuk e ka ditur, unë e ka bën një super album edhe ajo. Do bëm përbëj albumin, I cili do dali së shpejti dhe do të ketë si motiv gjitha trevat shqiptare, që nga Arvanitasët deri tek Arbreshët, Jugu dhe Malësia e Shkodrës. Sa këngë do I ketë paraforësisht? Besisht do ketë 10 deri në 12 këngë dhe disa nga to do t'jene dhe këngë vjetra që do të ripërpunohen, po do të ketë një diversitet qërë zakonshëm. Krejt kjo do të realizot në bashkëpunim orkestrën në madhe në Irlandë, cilë të përstudiojnë kogja shumë edhe folklorin shqiptar dhe do të cilë një bukuri qërë zakonshme të aranjmanëve bashkë kohore që do I fusë në album. Mentor, unë uroj që në momentin që do jetë albumi gati, ta digjoj dhe gjithashtu pse jo të të kemi edhe për një intervjist tjetër ekskluzive. Me shumë qef dhe do t'ja dhuroj një kopje definitivisht juve sepse meritani. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Mentor, që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit për ftesën, u kënaqëm. Faleminderit.